Qeveria ka vendosur të thjeshtoj procedurat për certifikimin e subjekteve që operojnë si operator detar. Ndryshimet e propozuar ligjore vijnë në një kohë kur ka një kërkesë në rritje për aktivitetet në këtë fush, veçanërisht për gjatë sezonit turistik. Kemi parasysh në 2021-shin kemi patur vetëm 10 operator detar të turizmit detar të certifikuar. Ndërkohë me thirrjet e vazhdueshme edhe me rritjen e standardit dhe të sigurisë që ata duhet plotësonin, sot flasim për një numër 166 operator detar të certifikuar me gati 396 mjete. Përbellon rritja me 19% e numrit të turistëve krahasuar me 2023-shin ka sjellë një ndryshim në periudhat kur turistët vizitojnë vendin tonë. Kështu që gjeografia, nëse përgjatë sezonit veror ka qenë përqendrimi më i madh në Bregdet, përgjatë muajve të tjerë ka qenë në gjithë territorin, që nga Alpet edhe deri tek të gjitha monumentet e kulturës. Shifrat të rritje përgjatë 2024-s kanë sjellë gjithashtu edhe një ndryshim në gjeografinë e turizmit në territorin shqiptar. Ka pat një rritje shumë të ndjeshme të numrave, kanë qenë vizita në qytetet të UNESCO-s. Gati 91.000 vizitorë kanë shkuar në Alpet e Shqipërisë, që është një rritje gati 56%. Sigurisht që monumentet e kulturës kanë patur një rritje 42% të shifrave të tyre, ashtu siç në zonat e mbrojtura ka patur një shifër gati 25% më shumë se sa viti i shkuar. Nga ana tjetër, rritja e flukseve hyrëse po shoqërohet edhe me një zgjatje të sezonit turistik në 9 muaj, çka konfirmohet edhe nga rezervimet e turistëve pranë operatorëve turistik.